Ministria e Brendshme dhe OSBE-i së shpiti pritet që do nisë një fushat kombëtare ndërgjegjësuese me synim parandalimin e rreziqeve që vijnë nga fenomeni armëmbajtjes pa leje. Ministri i Brendshëm Tauland Bana në nënshkroi një memorandum të posaçëm me kryetarin në detyrë të prezencës së OSBE-s dhe përfaqësuesit e disa organizatave të shoqërisë civile, ku tha se në 300 ditët e fundit janë realizuar disa operacione policore, duke saktësuar edhe numrin e armëve të sekuestruara. Janë më shumë se 415 armë zjarri të sekuestruara dhe mbi 500 armë të tjera të ftohta, që tregon për një prezencë të madhe të armëve në duart e qytetarëve. Balla tha se ndërgjegjësimi i popullatës për armët do të ndikojë në uljen e përdorimit të tyre për ngjarjet kriminale, përfshir edhe ato në familje. Nëse gjatë vitit kaluar kemi pasur 35 jetë humbura në ngjarje kriminale, 1/3 atyre kanë qenë krim familje. Dhe ndërkohë, nëse do t'i referohemi 4 muajve të parë të këtij viti, përsëri shkon përtej 1/3. Kjo fushat pritet që të realizohet me shoqërinë civile në shkolla dhe komunitete, në ato zona të identifikuara nga strategjia e hartuar.